Baba, jasha ta unë kësha pidhi, s'ka si rumune. Mi unë kësha pidhi në rumuneve, bullgareve. Ma shpërthin kari. Opa. O, je pa rumune, pa bullgare. A kësha pidhi, jo. Kësha pa tërë dhe kari. Ja. A më dire ky me e morë ky kari. Nëse të vje ky i marrë. Guys, come on. More, more. A jeni gati çuna? A jeni gati ta zhveshim? More. More, gjuni nej sa, gjuni nej gjo, gjuni nej gjo mër por. Gjuni sa është gati çuna. Gjuni sa është gati, gjuni nej sa no e lesi çuna, gjuni sa të keni mundësi. I won't dance if I don't get more. Yes, I send now, I send. Unë të hongë shapillin. 80 euro i kam dhënë dje, oh baby, I send you 18 euro yesterday, yes? Yeah. Ja kam dhënë më vdek familja, e heka nënë bukën e nënës. Ja dhosh saj 350 euro kam shqipjell me lek. Se dim duket jam jo bankat, ja shej nesër shi të lek. If you Ja wanna shej dance, nesër. Ropte motet e dhosh për jush për merner familja. Ai gati tash mirë. Respekte. Kishë të rëbu kare. Go baby. Çuja, çuja, çuja 1000 pikë o çuna. I love Gjuna- this, I love this. O çuna, çuja 1000 pikë o çuna, se s'kena kohë, 1000 pikë. Gjunja se ta a gati mu zhvesh. Kena gati. Ai gati. Po është sa, po çe çe ajo është punëtor më ta. Ai gati. O London, Gjunja kësaj, o London, kësaj do vlla. You have seven cars. Are you ready? Okay. I send one balen, balen. You know balen? Yes. Si thot balene, sër? Si thot balene? Lion. Lion. Lion, lion. Lion is too much, baby. No, not too much for me. I For already for got you, one. I give my heart. I give everything. I have my money. You will just come in my life. I Okay? need lion. Oh, lion, ta unë kësha pjellin. But you lion, but you go in nudo. Yeah. Ah, lion is too I much. go, I go private. No privat, baby, no privat. Osh, ma derdhe karin, ma shive ndjenin e karin. Gjunja i balen, o çuna, gjunja i balena, ma kona njoni balen. O çuna, gjunja i balen njoni, por i balen, bari karin. Hey, I sent one, ha, hale, hale, What hale. means this? Si thot hale, mërë burr? Means- Shark, shark. I sent one shark, okay? It's okay, one shark. O çuna, çuna më i shark, mërë burr. Çuna një balen, ham ma netër, burr. Ta ishim qafë se na qau karin. Ta zhvesh mërë pshimen. Në privat, në privat shita në ditën, ta natën ty po. O çuna, thash të shim që të publikisht. If I O çuna, çuna një get shark, lion- mërë burr, çuna një balen. If Çuna I një get balen. lion, one guy will go to me with to drink coffee. Hey, oh baby, I sent lion, you listen me. Ah, sa shit, bro, no. Ma ka po karin, bro. Ja gjytën në të motra. Yes, it's good. It's good. Yes, thank you. Ja gjyti, o ta rujtë zoti non motre vlla, o just You have good, good krati. family. I have good Albania is the best. For Albania, me, I kill my life. For Albania, I kill my life. Albania for me Me is for the best. Bulgarian too, but Bulgarian people don't support me. Albania is the number one. I love Number one, Albania. Europe, Balkan. Albania is the best. You can say Thank Albania, you. everybody like this because you know Albania. Albania, is like best, crazy. best. Albania është shi motrë më të mirë në botë, i shi rëp familjes mafiose më të mirës në Itali, më të fortës, ja shi motrën, u shi familjet, u ka pidh mos se na del përpara, u shi më rëp. S'ka, jena pak vend i vogël, për u shi motrat. Nip në gjithë botën, s'ka pidh motër, bëjnë direktin tjetër, u shi familjet, bëjnë akasapane, bëjnë terrorizëm. Albania. Ajni gati, ajni gati çuna, ajni gati ta Zeme. zhveshim, ajni gati ta zhveshim. O baby, oh, sa pidh e po. Hey. Oh baby, oh baby, Yeah. listen me, listen me. Alo, alo. Alo. What? Yeah. What? Listen me. What? He sent 10,000 gift. Yes. You can just this nudo, yes? Just this. Okay. 10,000, okay? Okay, çuna, hajde çuna se të dalin la korriq. Rob të e motër 10.000 piko çuna, amon ja gjyten, ja gjyten milioni. O çuna, na duhen edhe 8.000 pik na duhen, gjyni edhe 8.000 pik. Çuna, o çuna edhe 2.000 pik na duhen. O, u shvesh më njerë familja, e shitëm rrugë zot, e shitëm rrugë drejshit, e shitëm rrugë drejshit. O, u shma derë dhe kajnë. O, rob të e motrët, na di se më pret në Gjermani, vdek familja ikin në Gjermani. O, rob të e motrët, hypi avionit. Ose di se si ke bes femnës, femna pra bes. O, rob të e motrët ikin në Gjermani, vdek familja më posika në Gjermani, ma di që më presin këtë shqiptarët e Shqipnisë të Kosovës me Kalash Nikol. Shi motrën, jam rrotkar, jam kar i deklarum, kap copa kari në tru. O çuna gjithë bashkë do zhvishet. Na duhen edhe sa pikë na duhen o vlla. Edhe 3000 pikë ja gjyti milioni 2000, ky Remeja 800, na gjun edhe 8000 pikë o çuna. Edhe 8000 pikë do zhvishet. Edhe 8000 pikë do dalë lakurish, pa shkok familjes. O, sister, hi. Hi, hello. I use good sister. O, të kem t'ja kapi shit modë. You are very good. O, ti të më dalë TikTok, hajde po ti. You are good. You are good. Oh, shut. Dole good. Oh, shpërthej TikToku. Shi ndjenja TikTok. Po të me këtë rrugë të rishë, hopa. Hajde çuna, hajde se futëm me motrën në rrugë të rishë. I'm crazy. My sister told Your me. sister is very good girl. Good girl. Your sister is good girl. O, ta hong shat sister, no ta hong shat motrën e motrës. Ta hong shat motrën e motrës. O, qa pidhi një. O, i kollo pidhi që asaj të merë familje. I kollo pidhi. O, i kisha qisin familje. O, kisha i Gjermani me nërë familje, mo. A di që më presin. O, qa pidhi. O, çuna, sa pi. Amon, o çuna dhe 7000 pik, o çuna, 7000 pik. 7000 pik gjunja çuna se do zhvishët, o Kingu. O Kingu, se ti ke gift o vlla, gjuja një 7000 pik o vlla. Se ti i gjune ti se ke gjujt në lloj veni. Gjuja 7000 pik vlla se s'kena kohë. 7000 pik o çuna, 7000 pik na duhen. Zhvishet, se do zhvishet lakori. Gjunja ma 7000 pik o çuna se do zhvishet, po jo mu më nuk duhen o vlla, e le nënën pa buk. S'ka gjë, nuk duhen. O, ka pas ka marru 100 euro shumë tavolin. Çakari. Hajde çuna gjithë bash, gjithë bash. Gjithë bash, 7000 pik na duhen, 7000 pik o çuna. Karin pjell. Po 7000 pik mos do zhvishit lakorisht të heqit të dërrëcicat. O çuna, 7000 pik më po dil. Pse s'ja gjujtë mër Kingo, pse s'ja gjujtë se ta kërkova mër kur mos si gjushet, vdeksh inshallah me kancer. O çuna 7000 pik. You want how much now? 6000, huh? What? More. 6,000 for what? You want a 6000 for open, okay? Okay. Okay. Hajde, o çuna gjunja edhe 6000 pik. Hajde. How are you good, sister? Hi, yeah, she's crazy. Yes, you have a good sister. You are. I love your family. It's very good. Respect, you. respect, Thank respect. Thank you. Make Hajde my çuna, sister hajde. Albania, Albania. Oh, Albania, yes. Oh, që kisha qisi familje. O, rob të modë, ju rritë zoti familje në çuna. Ju rritë My zoti. best friend is Albanian. Ah, your best friend is from Albania. How old are you? Ne mogu da kažem. My sister is 12. You can't say that. No, don't say TikTok, no say TikTok. Okay. No say TikTok. I'm joking. O milion të rritë zoti familje në Arsen. O ju rritë zoti edhe. O, ja gjytën rob. Ja gjytën nënë e motar. Oh my Ja God. gjytën. A jeni gati t'i zhveshim si familje? Wir sind nicht deutsch. Oh, I coming in. I want for come in Germany, but you can promise me you waiting for me. I want staying with your sister. Your sister. Oh, I You want love to your be sister. number two. with Oh, with ma you, perde with kare. you, not with. O Fikret, dile gjuja My në life gjati. now. O Fikret, dile gjuja në gjati, se kjo ti niveli. A jeni gati t'i No, zhvesh? 2 million, Arsen, Arsen, thank you. Yes, Oh my yes, Albania, Albania is the best. I say Kosovo, Albania, people from I love Albania. I'm my Macedonia, favorite now you is know- Albania. I love Albania. You know Macedonia from people from Albania. My grandmother is from Macedonia. People from Albania living in Macedonia is very good people. Albania is same, Kosovo good. Say to him what to say No, to don't him. say nothing, don't No, say nothing, uh-uh, don't say nothing, uh-uh. don't say nothing. Se u Hajde, qiva hajde. motra, ja u qiva familjen. Rëpqima, pa jemi gati që ta zhveshim tani, se ja kena gjujt. Ja kena gjujt, ju rujt zoti, 2 milion, Arsen, respekt o çuna ju që keni gjujt për parë, rujt zoti familja, ej Kingo kate. E, mos ta qaj kanë qimë nivelin 42 mbë. Ah, thank you, Florence. Dankeschön. Kate të i lot karin ati. A jeni gati çuna? A jeni gati tu bën shpendira që me... How much people do you have? Now I have 13. I have 2,500. Yes. Florence, thank you. Yes. Okay. I say you can play with me. People help you, but just you good. Okay. You say yes, yes. No, yes, after no. Okay. I like you say no, no, no problem. Just say before. Okay. Hale sa ta fusim rrugë dreqi. E ka qifsha privat, deri as qiva transit. U qifsha, me shkërë qifsha. Di unë që i thashë ka 13, s'di që ka i thashë. S'di anglisht kari. A jeni gati çuna? A jeni gati çuna? A jeni gati? Hajde gjithë kaj share çuna, gjithë kaj share rujtë sot i familje. A jeni gati se do shvishe të dalë lakoriq? I will euch packen. Aufpassen. Please, eh, please. Soll ich tausend? Eh, you hear me? After you go in punishment, your sister not staying here, please. Okay. Okay, I have respect for your family, your mom. I see yesterday you have good mom. Sa t'i hym zemër ju vonë, edhe t'ju shkatarresi familje. Ju rritë zoti familje, respect for your family. Ju ha familjen, ju ha djerën e shtëpisë, ju ha mutin apo shtëpi. Ju shiket si familje. Respect, big respect. O, ma derdhet kari, kush e di si vjen era kollo pidhani në për shtëpi. O, ju hong shapidhin, o zot që ma derdhet kari. Ju hong shapidhin. Kush e di që era vjen ane, o az zot, ja kisha lepi, pi, ja kisha lepi këtë brek në për shtëpi. Brek lame palone, e kisha bo llop në diell. Llop brek. Hajde. Oh. Hajde çuna, jeni gati. A jeni gati çuna. A jeni gati se do zhvishet. A jeni gati, shpërndani live-in. Shpërndani live-in o çuna. Jo, se e ka të vogël, e ka të vogël motrën, e ka minorene o kar. Jene, ne në bëri kar, në mos ja hap pillin, ja hap Was pillin. sagt der? Ja hap pillin e motrës vet, pa nëse e ka të vogël, mos i thena në dresh Se na merr me sy keq. Hello, fire. Don't say nothing, please, no message. No, the people is telling me No. you're offending me. You're offending me. No, I say people is very good girl can help you. Please, I have one or here. People not send me gift just for you, just for you. I say help this girl, is good girl. Okay. Yes, I want more. Pi çuna gjuni në gjë tjetër. Gjuni në gjë. I speak for my people for help. Okay. Gjuni në gjë. Po pse tregoni u qifsha familje? Pse tregoni u qifsha rrot o spiun o rrot se keqi shqiptarësh. Rrot kosovar që jeni se spiononi. U qifsha motrat. Se spiononi më u qifsha motrat. Se spiononi ju rrit zoti familje, u qifsha familjet. Se spiononi më rëpqima. Se s'ke ke frikë me foli llaf spiononi. O çuna gjuni në gjë tjetër se ka kujtu se o çuna gjuni në gjë tjetër më por se na shit nënë mori me sy të keq. Ju rrit zoti familje, gjuni në gjë. Gjuni në gjë se do zhvishet. Gjuni mos se mori me sy keq. Ua çapi. Unë merr për grumër plastikare. Pse më pse kanë marrë elemet bole shulash, kanë marrë gra kurvas po marrë mund. Pse jam unë se mos jam në pjell nënën. Qa kari, po me merr për grumër plastikare, letra ka europiane. Qa kari. Ha kari mu qa thot mileti. Ik mos i kam qi motrën miletit. Thank you guys. 2 million Arsen, Yes. the London Florent. Oh my god. Yeah. Thank you. You are ready now? It's good. You like a gift? Gift is good. You, I think my gifts are suspended. It's not good? My gifts are suspended. I don't understand me very good English. Tell him in Albanian my gifts are suspended. Qa thot mërkar? Qa thot o quna? Again, again. Jam block. Your gift is block? Yes. No, baby, just gift, not block. Now, people for send you no gift is block. It's blocked. Baby, Look, gift is look. coming, is your account. Now is block. You can Now- see it's blocked. Now, I think no or yes. Kërë gjurin e gift, a jam bloku giftet o quna? A jam bloku? Jam asë së rren. Nuk rrene, Yes. jo, no. People will say you know, no real. But I believe you. You are a good girl. Yes. I think I will restart. Yes. Listen me, listen. For how many minutes is blocked? I will see now. Maybe not more. It doesn't stand there now. kam bllokua. 5 minutes, a 5 minutes is blocked. Really? Yes, 5 minutes. Okay, you can close open direct. Close open. Okay. Close Guys, open come on come back. in. Come in. It's gonna be wild because I need to put this on. Yes. Hale çuna. Hale çuna, hale se do zhvishet, hale. Oh, ma derdhi kori në kar. Oh, jo mos zgënjen se ishin t'i dhënë tre piksha të rob. S'rren më burr. Se ishin t'i dhënë tre piksha. A s'ke e burr se i lulja kishe gjujt në njani, mos ja shi një rob. A jeni gati? Hey, listen me. Listen me. Now, listen me, listen me. Listen me. For respect, because you are good girl, now is the finish game, but you going good punishment, okay? You, I say my people for send 10,000 people, 10,000, not 10,000 people, 10,000 gift. After you going this nude, going with bikini, okay? Here. Okay? Let's go, baby. Hajde çuna t'ja gjymë edhe 10.000 pika. Ai kam dhënë 80, I sent yesterday 18 euro. Yes, you did. Yes. Ah, ja kam shu dje 80 euro me ner familje, se kujton ju Oh se my mos harroj. gosh, guys. No. Po I çuna, don't want. hajde se do dalë lakurish. Hajde mos ka shi një rëp. Hajde se që na vari kari në burr. Hajde se do dalë lakurish. 10.000 pikë o çuna nuk kërkoj mo. Me ner familje, ka marrë 25.000 pikë. Par super pill mër kar. Kësaj ki hajnë më unë i ha mutin. Unë i ha mutin, njerëz japin 2000 euro ma e shita o kar. Qa thu tjerë? Qysha pidhi është ajo janë si familje super pidha. Jo, jo, jo. 10.000 pikë mër burr 5 veta mu bo. 5 vet kanë ka 2000 pikë ja bo. Hajde çuna gjithë bashkë, jo rrit zoti familje, që ja gjytin, na e shef. Shefe 300 pikë ja ka gjyt ky jo në donon, Auroron 200 pikë, shefe a shef se u bon, u bon gati 1000 pikë. Hajde çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë. Shefe gjyqe dhe Greku u bon 1000 pikë, edhe 9000 pikë duan. Po pse thu jo, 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 ti shka si ta shiva motrën, ti s'ke kifte pjedh rëpsh. Ja, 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 pjedh rëpsh, ajo dhash 80 euro dje rëpshim. Ja dhash, ja shova unë dhe me Paypal 80 euro. Legen. Ja, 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 është super pjedh, o ka një bëj llop mut kësaj. I hasi familje mutin. I ka motrën super femen, nonën super femen. Si si është? Njerëz japin 2000 euro o kar, i hajnë mutin, e hajnë edhe mutin. Thot shi dhe të ha dhe mutin 2000 euro. Jetë mirë të rritë zoti familjen. Mja ferofiti. Grek, të rritë zoti, o çuna, e ja bom. Edhe 5000 pikë duan. Edhe 5000 pikë çuna atë të zhvishit lakorish. Ju rritë zoti familjen, pse se mojta për ndark? Shia, shakari jam. Pse se mojta për ndark, më shakari jam, ja futa karin vetës. Si ja mojta për ndark, vari karin që shi rëp. Hajde çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë, edhe 5000 pikë duan. Sa shkuj, mjaftoj, Grek të rritë zoti, jetë mirë, jo nat, o vlla, po çfarë ti gjyt me këto më, ti gjyt me privata. O, luk, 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 sa, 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 pre nudo. Hajde çuna, gjithë bashkë. A, tua, mon ami, tua parle beaucoup, po rien, mon ami. Hajde çuna, jeni gati, sa pikë kanë gjyt? Edhe sa duan, o çuna. Edhe sa duan mëse të gjyt me erë tresh. O çuna edhe 5000 pikë na duan, o vlla. Edhe 5000 pikë ju rritë zoti familja se do zhvishet, o çuna. Do dale lakurish. Edhe 5000 çuna varikojnë gjena mrena për mrena. Faleminderit o një faj, faj, jo, si e pas ka që kjo më vlla, jetim, jetë mirë, jet, jetë mirë. Lind, Grek, Rilind, Auron, Milano, jo no donon, o qa emra shokar. O çuna, jeni gati çuna. Faleminderit më ju rritë zoti familjen. Gjunja edhe sa pikë, edhe 2000 duan. Edhe 2000 pikë çuna. O, shama. O, ta maj për gru më vdek familja, më vari mërkajnë, e thëj që doje bota, më. Kush ka një mur më vlla, kanë mor bole shula, njerëz me vrasje, me sen kanë mor kurva. Qa ka një më, kush jam unë? Me bankat, si se, shama që shifsha se drelin e karit. Merë më se ta shpërthe karin një gjithë jetën. Gocë se reja, shi si ban. Gjithë ditën 13 karit, ta shpërthe karin me eksperiencë. O si ti lipi bolet më shoku, si ta thith karin. S'le pik far kari me rëm to. A jeni gati çuna, motë më shpon, ku unë për i kësaj shiva pjellë me lek dhe 350 euro, ja heka lek të nonës. Edhe sot duke se të shku vari karin, ja shu lek nonës, o mjull banka të shkëqine i pjellë me lek ma vonë. Ash ma ka shpërthuj kari. O çuna sa pikë, o ja kanë gjujt, ja ju jetë mirë. A, a, ja të rritë zoti, lindi, respekte vlla. Maja Foti, Grek, Albos, Rilind, Auron, Milan, jo Dondon. Ua faleminderit më ju rrit zoti familjen. Ua shikoni të mi gjujt mu më ju rrit zoti nam bab vlla motër. A jeni gati? A jeni gati? Po s'ka marr pidh motër, jam baba, mos hyni më në TikTok, jam baba rrjeteve sociale. Unë e kam shpik rrjeteve sociale. Ju keni i para me, po unë s'kam pas kohë, se kam qenë për buzë, s'kam pas telefon. Unë jam baba, unë e kam, unë jam gjithmonë, jam Venali, ju jeni të ardhën. Oh, so nice girl, so beautiful. Oh, ja plotësu nënë e motër. Ja plotësu të çuna, a jeni gati. Ja plotësu, a jeni gati çuna. A jeni gati. A jeni gati ju rritë zoti familjen, jek ma qi. A jeni gati. Pasem gjy, qasem gjytje, e kajtë qif sharap, kurbi Italie, trans. Come on, guys, more motivation. A jeni gati çuna. Hajde çuna se do zhvishet lakoris. Do zhvishet lakoris çuna, a jeni gati. Oh. O, du mu bë dhëndër në familje që saj, më vlla se kishe gjana të bukura në shtëpi të saj. Ja rujtë zoti familje, o Goku. Gjujna i gja Goku se ti gjun rob. Gjujna i gja vlla se më ke pas gjujt gjithmonë. Gjujna i gja që saj. Ta rujtë zoti familjen o Goku. Respekt o vlla. Nëse s'ke ardhur më me më gjujt s'ka gjë, unë prapë s'ta kam harru respektin. Unë jam njëri më mirënjohës, më mos mirënjohës, siç është thonë mos mirënjohës. A jeni gati çuna? A jeni gati çuna se do zhvishesh që tash? Po po po, gjithmonë gati thuni ju, barikajnë, ku keni thonë ndonjëherë jo. A jeni gati zhunja ne çuna, a ne nga krahu tjetër. A pse si gjujtë o gogo? Armagedon. Pse si gjujtë o gogo? Oh, Jetmir, thank It's you. good now? Now is good? How is thank you in Albanian? Faleminderit. Faleminderit, thank I you. no speak, I no speak better for you. I say help this girl. You say, I come, I have 1 hour here just for you give. Me Oh, people you're not send so gift. kindly, thank I you. am good for you because I want for know you. Maybe you are good for me. You can see me, please. I not am. Maybe you can see video me TikTok like this. It's show. I am showman. I am Me fake too, here. me too. Here I am fake. You can look in my real life. I not am same like this. I am very good person. I am I real have life I have also. respect for a girl like you because you are a good girl. You say for something yes. I believe you. I like girl is like man. You know. I gonna Yes, put yes. now swimwear. Hong shamutin, baf shallap mot. I hong shamutin si familje. Ju lepi gjitha tangot na për shtëpi. Qa keni tanga na për shtëpi, ju bëj llap në tangave të lame të palame. A jeni gati çuna? No, now. You are ready? Yes. Okay. I say you go, you go, okay? You can go, listen me. You can go change, okay? Change, but you know you like this. Yes, Not like go this. like this. Okay. Yes. I say go, you go, okay? Okay. Okay, you go change. Hajde çuna, gjithë share çuna, share, share. No, wait. No, like this. Wait, because camera no see you. I know. A ti thot ta bëj akontin privat o kar. No, wait, o çuna tu zhvesh. Bëni share çuna e rrit zoti familjen o çuna. A jeni gati çuna sa tu zhvesh? Aty mbyllim komentet tjera, po si keni qirë. Çka komentoni këtë pa lidhje? A jeni gati çuna, gjithë bashkë. Gjithë bashkë çuna. 17.000 vetë çuna ti them të zhvishet. I say you go, you go. Ah, no now. No now. I know. More No, motivation. no. I say you ready, you ready. I say you go, you go. Wait. More motivation. I need more. What? You need motivation. What you need motivation? Everybody write a heart in my comments. Heart. Yes. Okej, çoni gjithë thotë, du zemra thot. Du zemra, çoni zemra më, çoni më çat doni më ju rrit zoti familje. Çoni zemra në komente. Çoni zemra se thot do të më motivu thot, se të shpërthej këtë thot. Shkatarrom, ha se do zhvishet çuna, a jeni gati. 17.000 veta çuna, a jeni gati. A jeni gati çuna, 17.000, hajde gjithë bashkë, hajde se shku. Ah. Hajde se do zhvishet çuna, a jeni gati, gjithë share çuna, ju rrit zoti familjen. Faleminderit për supportin. A jeni gati çuna? Gjithë bashkë, gjithë gaj share, pa qenë të 6.000 share, ashtu zhvesh super pilli botës, ashtu zhvesh super pilli Europës. Hajde mos ja shini motrën, nuk ka lezet o bisha, nuk ka lezet mos ja shini motrën, bëni pak share çuna. Ja mërë s'bajnë vari kohë. S'bajnë share këto mërë bisha. Po bëni më share rrit zoti familje, se s'du me shajtë vlla. Nuk do me ndryshu, do mu bë, e kupton, do mu bë legjendar për Kosovën, për Shqipërinë. Do bëm Skënderbeu dyshi për Shqipërinë, do mu bë. No. Do mu bë Adem Jashar dyshi për Kosovën, do me therë në njonin, do me ja shi motrën. Hajde çuna, lek edhe share. A jeni gati çuna? A jeni gati? A jeni gati çuna? Ju rrit sot i familja, a jeni gati? A jeni gati t'ju hapi komentet? Hajde çuna, shkoni 18.000 se shkut 17.000 vari karin. Hajde çuna se shkut. Wait one moment, I say you are ready, you are ready, okay? Hajde se do zhvishet çuna, do dalë lakuriq. A jeni gati? Hajde sa super pjell. Është super pjell çuna, është super pjell, një herë kena shans. One moment, one moment. My No. screen. No, wait. Wait apo ishilo. Wait because you are green. One moment. One moment. I say you ready, I say you go. One moment. One minute, one minute. A jeni gati çuna? Se... A jeni gati? Kjo do ka gifte o shoku shia motrën. A jeni gati? Që vetëm lojnë do ka. 18.000 për thash, 18.000. 18.000 vetë thash o çuna, ju rritë zoti familje, nënë, babë, vlla, motër. A jeni gati çuna? Pa shkoni mërë bërë, super pjellë të ush vesh, 8.000 share, keni bo share për Suadën ka 300.000 share mërë bërë. Mas ja shini motër mërë Suada mërë vlla. Mi ma mi me shi nënën tonë sa me shi Suadën. Shakajmë ku ma shu Suadën re. Ato shia motër. Në one moment, ah, baby, no, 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 not too much like this. Not too much, because camera see you. A jeni gati çuna? A jeni gati? Nuk kërkoj mo nënë me motër, po kërkova mo 19.000 vet. Po kërkova mo një shajt me motra me rë po s'më shajtët. Jeni shajt me motra me rë po më po nuk më shajtët. Nuk kërkoj mo me nërë familje. 19.000 vet s'kërkoj mo. 19.000 vet ja rujt zoti familjen o zot mos pafshi kur keq me Secret, thank you for Kërkoj mo rëp të motrat. Ju kërkoj falje o vlla. 19.000, je 19.000, je 19.000 s'kërkoj mo, s'jam Guys, I legend. need also motivation. Nuk jam, nuk jam, më motivation, everybody send their heart. Qoni që një zemra ka se naj, thot du motivation, thot. And Du everybody motivation. sent us one. Yes, everybody say you heart. Qoni mërë zemra ka se do mu, do më ma motivu o plak, do mu zhvesh. Jo, 19.000 vet kam thonë, 19.000 vet. A jeni gati çuna? A jeni gati? U shif sharop me çdo gifti, u shif sha familjen. Kush ma ço çet gift që shon? A jeni gati? Futin dhe ka i share me gjithë zemër, ja rujt zoti familja ai që bë share me zemër. Share the gallery. Unë e bona, unë e bona share me zemër, ja rujt zoti familja ai që bë me Everybody go zemër. to the gallery. Ja qova dhe gangu, sa kupton se ta kuptoj e gangu se kush është gangu TikToku. Gallery, gallery. E di ne, po jo bëni gjë, ai e di gjithmonë, e ka pranu se unë jam gango TikTokut. Ai është gango, ku di unë, i I muzikës. need you to go to gallery. A jeni gati You çuna? need to look at it. Babes. A jeni gati? Për të se shpërndahet pak edhe unë karse. Mirë që shpërndahet ju. Come on, I believe there are some strong gentlemen here. O, sot unë çfarë do ma marr për grua, edhe pse një t'ja potësi se do ma marr për grua, s'ka gjë. Sure, gallery. Edhe për sot më shqipni mua në live, e arrita qëllimin e jetës. Sot më shqipni mua as. Boll keni po për sot nesër. Do bëhem kështu tash, do bëhem ti person VIP, person i rëndësishëm. Unë ka ftu, ka ftu për, më ka ftu Barcelona për in Albania. Ka ftu Barcelona, o shoku, shia motër, me lutë Barcelona, po shamë ti sa flis këtë na qave bythën. Jam po person VIP që tash, nuk mua më fare o shokën, të më kërku Barcelona, Real Madridi, i kam refuzu, i kam shi motrën. Nuk mua më bisha. A jeni gati çuna? Për të tash shpërndaj edhe herë në Një sekond. Who is the best gentleman Gati in jeni. Albania? A You jeni can gati? call it here. A jeni gati që tash? Jo, jo, 20.000, kam thënë, unë s'kërkoj mo. Thash, unë vetëm thjesht e shpërndava live-in. Qofse jeni gati, okay. A jeni gati? A jeni gati çuna? Po bot prap share ju rrit zoti familje, nuk kërkoj mo. Kanë me mshajt me rob, më kas mund kërkoj do të mos e mshajnë me rob. S'po di si si me lyp varikarin. Po qa 30.000 më varikarin. Se më thash më hangër bytha, por thash më shani me rob, po kërkova mo. Se ta Where kisha are my Albanian gentlemen, babes? Who will be my best Oh baby, are you ready? Are you ready? supporter? You ready? Hello? You hear me? Hello? Oh, battle. Yeah. Hello? You hear me? You want a 5,000 Yeah. key? You want 5,000 key? 5,000, 5,000, yes? Yes. Po, thot, okej, po i që të ndaj gjo çuna mirë, ju rritë zoti familje, po ja bot 5.000 pikë, po ja bot 5.000 pikë, se thot yes, thot. Hale si që nga goca e mirë, sa ato u zhveshër, pa të dalë lakuriq. Ato u zhvesh, ja ma ja, qa 25.000 varikajnë, boll janë ka, se shkon 25.000, se sa të zhvishër kjo. Lene su me dëshe, ua, i kam lodh me audiencë, unë o bish, i kam pasur, pari muaj, dy muaj i kisha 60.000, 50.000. A jeni gati? Po i qytet në i gjo, që të keni mundësi gjuni, faleminderit 08012, Bahu, Who will be my best gentleman Nison, today? Auron, Who's gonna 2 be the milion, luckiest one, the happiest Usa, one? që të keni mundësi gjuni që ta quna, sa të marrin 7 sekondat është gati, sa të marrin sekondat, sa të marrin sekondat jeni gati, që të keni mundësi gjuni. Ska, ka, ka o vlla, porosit një tjetër, po po të pikot varikarin, shia motën, pas kaloni pikë. Thank you. A jeni for gati? Everyone. Sa të marrin sekondat jena direkt. Auron, Batu, Jena direkt çuna për zhveshje. 8012, thank you. O çuna gjuni në i gjo, ju rritë zoti familjen. Pletsoni e mërë burro çuna. Po ja bot 10.000 pikë, ju rritë zoti familjen, 10.000 pikë. Jo që tash vdek familjen, sa të marrin sekondat gati është. Alo ka sa tu vesh super pjellë o kar. Pa më me të mira. Se thoj pak një avleti thot. Më gjytën gifte, është super pjellë, ka unë japin njerëz 5000 euro, 10000 euro ma shikte. O çuna gjuni në gjë, gjuni, gjuni, gjuni në sen. Gjuni në gjë çuna tani, gjuni në sen. Shkuni më në gjë, gjuni. Gjuni më varikarin. Gjuni më varikarin. Are you ready now? Yes. Okay, you can go. Hey, please listen me. You are account private? Private, please. No, why? Because okay, go, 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 go. Okay, let's go, baby. Why Let's go. I private? got. No, it's okay, it's okay, it's okay. No, because private is good. It's good because not a block direct, no block direct account. Go. Okay, open now. Open this. Open. Open, baby. Oh my God, you have nice body. U ta unë kisha pjellë. Let's go. Let's go, baby. Hajde më qif sharp se po na i. Go. Go, everybody hearts. Quni, qëni zemra, qëni zemra, qëni zemra. Everybody heart. E motivoni e qitë motivoni. Everybody, tap, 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 tap. Yes, go now. Open, open. Open, please now. Open because I don't have time. Hello. I need more motivation. Qa thot kjo ara? Qëni zemra. Yes, everybody. Qëni zemra se të thot du motivation në burr. Qëni mërë zemra vari leshin. Yes, it's good now? Yes, people they send heart you. Motivation. Yes, thank you. Okay, let's go. Let's go now, baby. Let's go, please. Let's go. Pam, pam, one time, finish. Let's go. Jo më sa të tallë se ja kam qi motrën ere. No, look now, it's green, it's green. It's green, one moment. Go. Go, please, go now, go. Go because you don't have time. Let's go. You have time. No, but not have time because block account, please. Let's go. Opa, u zhvesh, u zhvesh. Opa, motivation, everybody heart, heart. U zhvesh o kara, u zhvesh. Qëni harta, qëni zemra, everybody heart. Qëni zemra, qëni zemra. Qëni zemra se u zhvesh në në motor. Oh my God, ah, na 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 na, ta na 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 na, na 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 na. Let's go, baby, go. More, Oh. more, more. I need 10K. 10K? Yes. But okay, go. I send you 10K. Go now because people they waiting too much. Please. I say my people, you believe me. 10K. Oh, but Doli, Doli Cica. Yes, I promise you, I send 10K. But go, go now. No, 10K. Yes, I yesterday I say I give 18 euro, I give. Yes, go. Do lek, për në mërë se për leka ta bo. Go now because people send you 10K. Go, please. Go, I say you, I promise you. I promise you, I people send 10K. Let's go. You see, doli pak cica rëp. Let's go, baby. Ah, I need motivation. Yes, motivation, but people is motivation. Send one or is send you heart, heart, heart. I Qani need marrë burr- motivation. Tallet, jo mos e tallet, i doli cica. Yes, people is send heart you. Let's go. Go. Motivation. opa. Yes, motivation. Let's go, baby. Let's go, please, because people they waiting an hour. Let's go. Oh my God, you have nice body. Oh, i doli cica. Let's go, baby. Let's go, please. Let's go. Wash ha moshu kari me nër familje. Go, baby, go. Let's go. Go because you little bit like this now, maybe problem TikTok. Yes, people they send you, they send a gift. Go because for send out more. Let's go. Hello. Wait. Go please. Okay, thank you very much. Hajde o çuna, o sa mu ka shu kari. Let's go baby. Respect for you, respect. Respect for you. O sa mu ka shu kari o kar. Ato rrejt. Pa hajra se nxorri cicën pak si qive motrën. Ato rrejt, pa mos na bëni ters bu. Mos na bëni ters. Let's go baby. Wait a bit. Ah, go please because people are waiting too much. Ah, I Let's wait go. also too much. I have people one hour here is sent too much gift. Let's go, please. Go, baby. Na lodhe, Wait. po qa mi po më po ma ka shi none, ma shi rracën. Let's go, baby. Go. Go, because you have streaks now. Go, please. Go is just 3 seconds, bam, bam, direct. Let's go. Hello. I'm coming. Oh, because you have this now restriction, go directo. Direct. Go, people, he sent 10K. He sent 10K. Go. Junior, Junior dhe një qatë, ja bëjmë 10.000 pikë. Let's go. Here I come. O që shif na iku rëpqimja. Na iku pjellë motra. O që na e fundi kari. Qa pjellë motra. Na rrejti në në motrë. A qa rëpq. Hajtë pak një pa pak cicën për i kari. Na rrejti rëpq. Qa pjellë motra, re. E sharpqime mërë për bulgare, pjellë motra. S'na e fundi kari.